ka tre lloj zemra. Zemra parë, zemra më e keqe. Zemra atyre që janë kriminal, zemra atyre që i është nxi dhe vetëm për keq mendojnë. Zemra e cila jo një pasion, jo një vesë, se ashtu ka gjithë secili nga njerëzit. Po zemër që e kanë mbulu veset edhe e kanë mbulu pasioni keq, dhe zemër që mendon vetëm për keq, dhe zemër që bën vetëm krime, dhe zemër që është e hutuar plotësisht dhe e harruar nga i madhi Zoti qofshin fal. Zemra nga ana tjetër, ekstremi kundërt i saj është zemra atyre që ishin pejgamber, profet, edhe drita e tyre e zemrës është shumë e madhe. Ulematët dhe dietarët e Islamit kanë thënë ka aq dritë kjo zemër e devotshme e pejgamberëve, e profetëve, e njerëzve dashur të Zotit, e njerëzve të devotshëm, sa çdo lloj pasioni, çdo lloj shejtani, çdo lloj pasioni keq dhe ves don të futet ka e zemër, drita dhe flaka sa i zemrë e shumë, s'ka forcë. Kjo zemra më ndërtuar, zemra më shëndosh, zemra më e mirë, që gjithë secili që ka kuptu edhe klasën e parë të Islamit, përpiqet që të shkojë drejt kësaj. Zemra shëndosh ta me ekstremi, zemër e mbulume me gjinafe dhe errësuar totalisht, nuk mendon. Çdo pasion që i vjen, çdo mendim i keq që i vjen, e kthen në jetë, e bën praktike. Gjë e cila ne e dëgjojmë përditë. Pse mendove ti që ai që vrau, vrau direkt e jo, ju errësu zemra, ju nxit. Mbasi nxihet zemra vret. Mbasi nxihet zemra bën zullum. Mbasi zemra të nxit fare bën keq. Ka një sekret që i madhi Zoti qofshin fal, me qenë njeriu më i bukur në botë fizikisht. Po e patë zemrën e nxirë ke Zoti zvlen asile. Zvlen fare. Profeti Muhammed alayhis salam ka thënë inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum. Tha i madhi Zot, tha profeti, nuk shikon ke fiziku juaj dhe ke pamja juaj. La yanzur, nuk shikon, nuk e vlerëson njeriu për kësaj. O lakin yanzuru ila qulubit. Po i madhi Zot thotë shikon zemrën. Sa më zemër me njetë mirë, sa më zemër e pastër, sa më zemër e shëndosh, sa më zemër e kristalt, aq më shumë Zoti e vlerëson dhe e bekon atë njeri. Sa më zemër e nxirë me gjinafe, me mohim Zotit e me krime, aq më largë sundusi suprem të universit jemi. Tani, për që janë realiste, thamë dhe rasë që kaloi. To janë dy grupet ekstreme, e keqja maksimale këtej dhe e mira pejgamberve këtej. Ku jemi ne? Që ta këthejmë, ta bëjmë real. Ne jemi shumica njerëzë, kur themi ne, për shumë janë 7 miliardë sot në botë. Të kishin qenë 2 miliardë me këte zemër, kështë ishte shkatru kjo tokë. Të janë pakicë. Po edhe nga ana tjetër pejgamber apo njerëz që ndjekin rrugën atyre se pejgamber mas Muhammed alayhis salam nuk ka më, po ana po themi pozitive zemrave të kristalta. Pakja, se të kishin qenë shumë bota do ishte ndrysh. Ke këto që janë ajka, këto janë pak. Kishin qenë këto shumë bota ishte ndryqu. Shumica ku jemi ne? Unë që po flasë edhe shumica atyre që më dëgjojnë. Jemi ke midis kësaj, edhe midis kësaj. Kurani ka thoni madhi Zot që na krijoi, wa nefsi wa masawaha. Pasha njeriu dhe atë që e krijoi Zoti. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Dhe instaloi në qenin e njeriu të mirën dhe të keqen. Pse janë shumica zemra e shumicës dhe shpirti i shumicës njerëzve ku është? Herë afër gjinafit, herë afër Rahmanit Zotit. Sot mund ta shohësh mëngjes duke bën një të mirë, mas ditë e shikon duke bën një të keq. Herë ndjek shejtan në mallkum, herë ndjek sundusin suprem të universit. Herë shikon duke bërë një të mirë, mbas i farkohe shikon duke bën një të keq. Siç mund ta shikosh tani duke bën një të keq, e mbas i farkohe bën një të mirë dhe zemra herë anon ke e mira, herë kushtohet nga epshi pasioni dhe e keqja dhe anon ke e keqja. Reale. Kurani e ka vërtetuar dhe ka thonë o akharin, ka disa tjerë, mas i tregon për grupin e parë dhe dytin, tha, ka një mas dhe ma dhe tjerësh, janë ndërgjeshëm për mëkatet që i ka. I barazun dhe i afrun dhe i sinkronizun veprat e mira dhe të këqija. Shpresohet që Zoti do t'i fali ato.